بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porosit që marrim nga libri Riyadhus Salihin të Imam Neveviut rahimullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fisnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat janë ndriçon besimtarit të rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Jemi edhe sot në hadithin 607 me radhë që nga fillimi i librit. Hadithi i 6 në këtë kapitull, ku Imam Neveviu rahimallahu ta'ala thot: wa an Abi Rifa'ata Usayd Tamim ibn Usayd radiyallahu anhu qal intahaytu ila Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa huwa yakhtubu fa qultu ya Rasulallah rajulun gharibun ja'a yas'alu an dinihi la yadri ma dinuhu فأقبل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وترك خطبته حتى انتهى إلي فأتي بكرسي فقعد عليه وجعل يعلمني مما علمه الله ثم أتى خطبته فأتم آخرها رواه مسلم. نرفع أبي رفاعة تميم ابن أسيد رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم ذي جيت عدوك مات نفيلم e i thash: ja Rasulallah, një njeri i huaj ka ardh me të pyt për fejnë e ti, sepse nuk e njef ata. U detua ka une për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, e la fjalimin e ti, u afru të unë, jasëllu një karike, u ullë në te, dhe filloj të mamëson në fejnë për asaj që ka mësu Allahu. Pastaj, e vazhdoj fjalimin e ti deri sa e përfundoj. Këtë hadith e transmeton Imam Muslimi në Sahihun e ti. Në dy mësimet e kaluame kemi përmend disa mësime dhe porosi që dalin nga kjo ndodhi që ka ndodhur kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Që sot vazhdojmë me mësimet dhe porosi tjera që dalin nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prej mësimeve që fillon me fol pak në desin e kalum, se hoxha davetgjiu duhet me qenë në disponim të xhamatit, të besimtarve, çdoherë që ata kanë nevojë. Hoxha nuk ka orar pune, që nëse i përfundon orari punës, ai mas këtij orarit më nuk punon. Edhe domi më i madh që është bo thides islame ka qenë kohën kur hoxhallëku nga pozita e lartë e misionit ka ra poshtë në pozitën e profesionit, kuptimin e punës, më orar pune. Shkon t'i e falë namazin, e kryin edhe del pi xhamie, s'ki lidhje me islam. Njëra për ankesave më të mëdha që bëhen sot nga xhamati në kundrejt hoxhallarëve është se hoxhallarët nuk u përgjigjen pyetjeve kur i parashtojnë xhamati atyre. Normalisht se këtu ka mundësi me pas edhe sjellet gabume nga xhamati, orarët gabum në parashtimin e pyetjeve, ndodhë që përshërë mas 12 natës, 1 natës, 2 natës me shkrujt, mirë po, ajo është përjashtim nga rregulli, por nëse dikush shkon ditën në kohën kur ti je në disponim të njerëzve, duhet me qenë hoxha mobil, i lëvizshëm këtë drejtim, edhe me qenë i shpejt në përgjigjet e veta që jep besimtarve. Kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam bani këtë rast. Prandaj ishte duke majt fjalim, ishte duke bëhet davet. Edhe erdhi ky Temim ibn Usejdi, ishte i huj, vinte pak më lart,
kishte nevojë për gjëra urgjente. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e la davetin e tij kolektiv, t'i bo davet disa njerëz që ata veçmë njifshin fenë, po kishin nevojë për dituri i shtesë, dhe i ja kushtoi një pjesë të kohës këty personit. Se ki kishte nevojë për disa gjëra që janë elementare. Edhe nëse na nuk e trajtojmë davetin në këtë formë, kuptimin që e gjithë jeta jonë është vakëf për Islamin. Dhe se na në të gjitha rastet duhet me qenë në shërbim të besimtarve kur kanë nevojë me mësu diçka nga feja. Atë nuk ka mundësi me u zhvillu davetik. Kështu është përshkrimi i hoxhës së vërtet. Në kaluamen, hoxhallart, këtë punë kanë kuptu me përgjësi më të madhe. Edhe janë mundu me ju kushtu fesë me gjithë jetën që kanë pasë. Normalisht, kjo leviz, ose cilon, në herë shkon poshtë, në herë shkon naltë, ama kjo du të me qenë sjellje e hoxhallarve kundrejt davetit, kundrejt nevojës së xhamatit për të mësu fenë. Tash, mabete tjera që janë shpeshere, për shembull, se xhamati sot, një pjesë e madhe e xhamatit sot, nuk e vlerësojnë hoxhën për nga aktiviteti që e bën në shërbim të përhapjes së diturisë fetare. Sa e vlerësojnë për nga gatishmëria e tyre me i shërby ata në nevojat e tyre familjare. Për shembull, në rast vdekje, në rast sunetie, në rast dasme. Këtë raste, nëse hoxha nuk është shërbim të xhamatit, ata i dhënon dhe preken. Ama nëse ai nuk vamson fenë, nuk i angazhon ata me aktivitet fetar brenda ditëve, javës, muajit, vitit, kjo nuk u pengon shumë shumë. Edhe sikurse, edhe pse sikurse hoxha të punonte me xhamatin, për shembull, në mësimin e rregullat fesë, s'do kishte me pas nevojë hoxha me shkuë me ala xhenazet e familjes së xhamatit. Pse? Se vetë xhamati kishte ala xhenazet. Se vjen në xhami ta mësoj rregullat se si lahet xhenazja, si përgatitet xhenazja, si qefinoset xhenazja, bën ti gati xhenazën e babës tënd. Ajo besimtarja, ajo e tavoj e gati gjenazën e nanës vete. Ma mirë se kujdeset djali për babi, ma mirë se kujdeset vajza për nanë, kërko është në kujdeset? Am hajde tash, ka ta marë në këtu, me thonë, hajde verë gullat që këtë gjenazën. Ja o gjatë ti, ja o gjatë ti, pse? Pse o gjatë du të me bëdha atë fundë? E tash, shifë në që ka ndodhë, tash, këj zëvendësimi i detyrave. Nëse hoxha jam sën xhamatit që këto regula, edhe aj pasaj të krye vetë, në familjen e vetë, kjo nuk banë. E kur të vjerën zër xhamati pasaj për hoxhën, për gjenaze, për të sene, vrapo pas hoxhës, e nëse si vjen hoxha pasaj, i dhënohet. Kjo nuk është shërbim i islamit. Edhe pse të na sot, fatkesisht, hoxha i mirë është aj që të vjen ty në gjenaze, aj që të vjen ty në dekë, ai që të vjen ty në pam, ai që të vjen ty në dasëm, ai që të vjen ty në sunetik. Kjo nuk është kryesorja. Kryesorja është ai me ta mësu fenë. Edhe shumë punë pasaj të mi kryë vetë. Edhe andaj, deri sa xhamia tona nuk shëndrohen tamam në shkolla fetare, në kuptimin e që nëse je imam në një xhami 5 vjet, 10 vjet, 15 vjet, 20 vjet, edhe nuk e arrit xhamatit më të rregull që është në xhami, më jam pësu krejt meselet e fesë për të cilët ai ka nevojë gjatë jetës së tij. Si janë meselet e abdestit, për shembull, se për ditë falësh. Meselet e namazit, se për ditë falësh. Meselet e xhenazeve. Si përgatitet xhenazja, si lahet xhenazja, si qefinoset xhenazja, si varroset xhenazja. Pse se për ditë na ndodh familje me pas xhenaze. Tash, ndoshta s'ndodh për ditë, ama ndodh shpesh.
Ti dush me dit, jo mu shashtris. Me ndodh një dekje në shtëpi, çka të bëjmë tash ne? Njëjt puna e aktivitetet tjera, rregullat fetare, edhe të një qajit e martesa, rregullat fetare, edhe obligimet fetare gjatë gëzimit me evlat. Këto mesele, duhesh me mësu, vjen Ramazani, rregullat e agjerimit, rregullat e zeqatit, kush ka me dhënë zeqat, rregullat e haxhit, ai që shkon në haxh. Ama mbrenda të 20 viteve, me arrit që gjematin tanë të jamësësh këtë mesele që ai ka nevojë për të për zëgjit. Atëri i hoqë i sukseshëm, atëri ajo gjami është i sukseshme. Ama, hoqëa vetë si i shkon për qefi gjematin të nevojat e ti që i ka, a nuk jam son këto regullat që ai vetë i kryje, nuk është një sukses që vlenë të përmendet. Thot imam në vëju, rahimullat tërën, në lidhje me këtë pjesë, këtu den shesh modestia për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Kujdesi ti për besimtarët dhe mshuria e ti ndaj tyre dhe për ulja para tyre. Ska lidhje, jam të folune, nëse ka dikush me pyrë diçka ma të veçantë, e la edhe të përgjigjna. Pse se njerëzit në pyetjet e tyre urgjente, kërkojnë edhe përgjigje urgjente. Po, ajo që neve në këtë rast në ndihmon, është pjesa e modestisë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, i cili e ndërpet fjalimin e ti për t'ja mësu një gjë të rëndësishme, dikuj që nuk e din atë gjë dhe ka nevoj për t'a kuptuata. Në të njëtin rafsh, është edhe ajo që ndodhi në hadithi që të konë Hakem Muawiyah të Ibn Hakem e Sulemiju, për vetën e ti. Ndodhi që ka ndodhë në gjamit për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Shifën të ashtë këtë ndodhi edhe krahasone me atë që mund me ndodhë të na dhe si du të ishte reagimi. Muawiyah të Ibn Hakem e Sulemiju thotë kështu, isha një ditë të u falë në gjami. Thotë të u falë të shtisi njoni. Thotë edhe fekultu jerhamu kallah. Namaz të konë kërë. Si e një tja të të shtisë, tha, jërhamu ka Allah, foli, namaz. Dhe të feramani lë kohmu bi ebësarihim, njëzë që kisha rëf, kejtë më shirën me bishësini, kështë të më thonë, shka e të bëti, pëse të foli. Kure po është të kejtë ato më shohin me sytë e vetë, u thash, u të tekele umja, ma shënë këmë, ju pas nana juve, qka kini, pëse më këshirë një ashtë të qka bona dhe më thonë. Thët, fë gjallu jadribune bi ejdihim ala efëkhadhihim, si e i këshin të ufal, nisën mira me dur kofsheve të tyre, mi thonë, të deshme më thonë, muë shuj. Kure pashë se ata, dhe më thonë, mundon me ma mshel gojen, thët, unala. E pashë se dhe më thonë, në dishka ndodhi këtu problemë. Falemma salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e kure sosi namazin për nga meri sallallahu alaihi wasallam bi ebi hua wa ummi fliofsha babe nam për te sallallahu alaihi wasallam ma rëjtu muallimen qablehu wala ba'dahu ahsene ta'limim në nuk kam pa as para, as mas mësus mat mirë se aj e kjo është shumë më rëndësi kjo përshkrim mësus mat mirë se aj. Se hoxat më konë mësus i mirë i gjematit. Thot, fe wallahi ma këharëni, pasha Allahun, as nuk më qërtoj, wala dharabeni, as nuk më rejhi, wala shetemeni, as nuk më fëndej. Por çka, murë dhe më tha, inë hadhi salat, kjo është namaz, la jesluhu fia shiu min kelamin nasë, brenda namazit nuk ban me fol fjalë të njerëzve, muhabete. Kur ti thua Allahu Akbar, s'ki do të më bëj muhabet. Si e lidh me Allahun subhanahu wa taala. Inna ma huwa at-tasbih wa at-takbir, por është madhrimi i Allahut edhe lavdrimi i tij, edhe lezim i Kur'anit. Edhe kjo është një moment që xhallar shpesh e kanë përmend, besoj që e keni dëgjuar edhe më herët, edhe keni në kujtesë këtë rast.
Se si një ashab gaboj gjatë namazit, a namazi është gjë e përditshme. Andaj dikush mund të thonë, po si kisi ka ditë se s'ban me fol namaz. Vinë rregullat e Islamit, domthonë plotësohen. Edhe njeriu nëse nuk bëhet update, nuk e plotëson vetveten me dituritë islame, mbetet vonë, mbetet mas. Pra atë na i themi vllazni, hajde ndas rregullisht se kemi mbetë mas, do vllazni i ka met saati para 10 vjetëve i ka met. Hajde update-o. Çdo ditë, hajde. Domthonë sigurt se keni po telefonat. Si të kaloje 3-4 muaj, 5 muaj, 6 muaj, del programi i ri. Edhe si mos ta bësh update-in 1 muaj, 2 muaj, 3, ta bën vetëm asë në fund. Se shkon me programin e vjetër. Veç muslimant një herë ngojnë një ders edhe pjatë i dersit më ketë në fenë e mësën. Edhe s'kanë nevojë më ardhë në për me gjise. E nesër këtë është në zorë mas nëjë, o që hajte. Bile bile nga ka nërë o gjallartë edhe shumë të mirë për bomi se. Po shkojmë të krejtë edhe pse ata zvinë kur. Si dush me të ardhë hoxha, dush me shku hoxhës. Nëse i shkon, hoxha nuk të lim qami për vete. Për ty. Edhe kur ta falë namazin, edhe kur ta mësën në fejnë. E nesër ku ki nevoja familjare, nevoja personale, nëse ki qef me të pas hoxhën aty, me të ndimun në kalimin asaj sprove, ti dush me qenë njëtë në disponim të hoxhës, jo për çështjet e tija, por në shërbim të xhamis. Thot imam Nevevi, rahimullahu ta'ala, shifne për shkrimin e këti ashabit. Tha, pasha Allahu nuk kam po mësus matë mirë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo të regon akhlakin e madhë që ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për cilin akhlak kanë dëshmu krejt sahabët. Sepse, se cilë që kanë ndodhë një rast me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e kanë kuptu se sa i kujdeshë më konë, sa i mshirëshë më konë, sa i vëmendshë më konë, sa zemërgjonë më konë. Edhe normalisht, kjo sjelljes e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ajo që na duhet ta marrim si model, edhe sipas kësaj duhet të punim. Andaj edhe na, duke u mundu me ecë udhës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk i dhënë na shumë vllaznive që vinë qështu tek e tuk, ose zvinë hiq, ose mas një kohë gjatë vinë. Neve na vjen keq se ata hupin, ama më i dhënë si i dhënë me kërkujt. Se qëllimi është dy sene, para me mësu veten me lidhë me xhami. Edhe kush fiton për kësaj? Fiton ti që e lidh veten me xhami. Për 7 llojeve të njerëzve që hinë në xhenet, në hijen e Allahut, a di që s'ka i veçisë e ti, është njeriu që ka të lidh zemrën për xhami. S'mundesh me thonë, valla, i lodh, gjumi, puna. Duhet na me ndihmu njëri tjetrin me zor, me qef, që saba me dorë në xhami. Sidomos, kur i kibo me namaz 5 vjet, 10 vjet, 15 vjet, që 20 vjet falësh, hala du të me tabu muhabetin din saba, hajden saba, qohun saba, kjo është mare. E dyta, duhet na me mësu vetën që me respektu me gjisin e ilmit. Me respektu diturin. Nëse dikush mundohet me sakrifiku hapsir, ko, jetë, me ta mësu fenë, ti gjithashtu dush me prish komoditetin tanë, rahatlëkën tanë për me shku me mësu fenë. Edhe kështu na lëmë pas vete model të mirë në familje. Model të mirë të fëmijët e tonë. Ata më e shohin, s'ki nevoj ti me thonë shkon xhamin saba, nëse ti shkon vetë në xhamin saba. A më nëse nuk shkon ti vetë në xhamin saba, sa dush, thuj, shkon xhamin e i. Ska me marë fjallën tonë. Edhe e dyta, i të regonë se si ti personalisht e respekton hoxhën edhe respekton diturin. Ski nevoj ti me thoma respektoj hoxhën, se ti i ki kalëtu vetë, ama të rinë shtratë, hoxha jep dërës, ti
e ki thunë kam shok hoxhën, ti e ki shok hoxhën, po kur një herë si shkon ders ose shumë rrallë shkon ders. Ai fëmia do të ke si lum baba me mua. Po shok me pas shok e kishte net më shpesh me atë. Këtë janë çështje që fatkeqësisht shumë vëllezër si s'po doin me i kuptu, edhe pse na po mundomi si më pak si me zor më ja kallëzuën një nga një shumë vëllezërve. Por këtë kjo është që na si gjemot, si o gjallar, si një pjesë e shërbimit e islamit që jemi këtë ko, me lonë një model të mirë. Se brezat që vinë mas kanë me pas edhe ma fështje se kena pas na. E nëse nuk lonë na një model të mirë në trashëgimi, ashtu si që nga kalon babalar tonë, me ma pak dije se na, me ma pak mundësi se na, po nga kalon një amanet shumë të madhë, shumë të mirë të islamit, atëherë edhe na, do më thonë, në këtë aspekt duhet me lonë një shembull të mirë edhe një mbjellje të mirë të islamit në mendjet edhe zemrat e fëmijëve tonë, po para se më fol me fjalë, më alon atyve me shembull. Gjithashtu ulemat kanë thonë, hoxha, thirrës i islam, davetxhiu, duhet me konë si ajo qeshme e katunit për para si e konë. Ajo korite e katunit që e konë. Krejt katunit, dasht e pa dasht, du të me shkue të qeshme e katunit. Edhe qeshme e katunit e këni po, 24 orë është disponim. Rrjedh uj i vazhdimisht edhe korite ka uj i vazhdimisht. Në shërbim të besimtarve. Ajë duhet me e angazhuve të vetën e vetë me sjelljet mirë dhe në shërbim të islamit edhe të besimtarve. Duhet me qenë shumë i vëmendshëm që mos mërzitet nga daveti. Mos lodhet nga daveti. Mos bëhet shkak koha e gjatë në davet që në fund të fillojë të përzonë njerëzit se është mërzit nga shërbimi i islamit. Nëse kështu sillet hoxha me vrasësi dhe arrogancë kaqë xhamatit, atëherë bëhet sebeb që xhamati mu largue pe hoxhës, mu largue pe xhamis, mu largue prej mësimit të fesë. Edhe në këtë rast normalisht dëmtohet feja me një dëm shumë të madh. Për këtë shkak, ulemat e brezave të artë e islamit ishin shumë zemërgjan me muslimanët. Edhe për këtë shkak, Allahu i madhrishëm i bëni të dobishëm. Jo veç për muslimant e kohës së vetë, por i bëni të dobishëm për umetin islam deri më sot. Ama këtë jetën e lanë vakëf në shërbim të islamit. Dikush ka mundësi me thonë, po kjo është fështirë. Është fështirë, ama kur Allahu shef sinceritet dhe seriozitet në zemrën e këti hoxhës, ja bën jo vetëm të lehtë, po ja bën edhe të lezetshme këtë sakrificë. Kështu kanë qenë ulemat e tonë që kemi taku, ulemat e mëdhej, Shekhi Ibn Bazi, rahimullahu ta'ala, për shemë. Lere që ka këtë jetën e vetë, ka pas në shërbim të besimtarve, po ka qenë edhe i knasht edhe i lumtur. Shekhi Albani, Shekhi Ibn Themini, njerës që s'kanë ditë, dhe më dhonë, qka është pushim. Kur është pytje, shërbimi islamit. Inshallah Allahu i madhëshëm edhe neve, hoxhallarve, në bënd të këtil, që gjithë jetën tonë e hargjëm në shërbim të islamit edhe të në shërbim të besimtarve musliman me cilit na jetëm. Primësimeve dhe porosive që dalin nga ky hadith është dhënia rëndësi prioriteteve. Kjo vlen edhe për neve si hoxhallar, po vlen edhe për besimtarët, për xhamatin. Kur përplasen disa angazhime, disa detyra, atëherë duhet mi rëndit ato. Edhe rënditja nuk bën si pas letësis, cila është ma e leta e para. A si pas vështirësis, kush është ma e vështirë me para, por si pas qkafit. Rëndësis që ka në fe në raport me ty. Të shpe nga meri sallallahu aleyhi wasallam është të bota vetë, të majtë fjalim
sahabeve në gjami, apo jashtë të gjamije. Edhe vjen një njeri, por tash nevoje e këti është ma e madhë, nevoje e ti personale për t'i mësu disa gjera urgentisht nga islami, është ma e madhë se sa nevoja e gjematit me vazhduat mësim që se ka urgente. Andaj, imam Nevevi Rahimahutala thot, në këtë hadith e marim mësimin se duhet me nëzitu, mi dhonë përgjigje fetva ati që pyet, në momentin që pyetja e tij është e rëndësishme dhe momentale për pyetësin. Tash, jemi në mezhlis, një gjemat vetë, o gjo, shembull, kur shkemi në xhenet atje, si kena me pas mundësin mu taku na, për shembull, me ulema që kanë jetu para shumë shekujve para ne. Për shembull, pyetje. Edhe dhe të hoqa, une e fala namazin, ama në rekatin e tretë, nuk nejta në sejgjde, u qova më njëherën të katëtin, tash, ka du të me bo? Tash, edhe kjo pyetje, edhe kjo pyetje. Cëllës pyetje du të me dhonë përgjigje më njëherë? Të parës. Të parës. Parës ka lidhe e që parë, punë, ku punë e madhe, e një shala hinë në gjenet ati punë e madhe, ku sheshef, ka e shef. Ka vaksa dush me dhonë përgjigje kësaj. Po kjo ka ti dush me dhonë përgjigje më njëra, pëse se ki nëse nuk e korrigjon namazin, jetë pa namaz. Se pas e shte, s'ka rekat. Pa rekat, s'ka namaz. Nëse nuk ka të rekat, thotë, jo që ti dush ti me jashtu edhe një rekat, se mungese e sejgjës është mungese e ruknit. Nëse mungon rukni më një rekat, e rekat nuk vlenë. Dush me falë edhe një rekat, edhe me posë e visejgjë, edhe me plusu namazin. Po ki i dhënot, e ki në ti dhënot. Në ti dhënot. Nëse këti dhe veç pakës, ti ja përgjigje këti se kjo është ma më rëndësi, normalisht nëse ti, i e pësharimin e dur, besoj që edhe si dhënot. Po edhe nëse i dhënot, a i s'ka drejt. Sepse kjo përgjigje e kësaj pytje ka prioritet. Edhe kjo është ajo që edhe nesi o gjallar du me pasë për nësysh edhe, në më thonë, si pas sëhaj me vepua. Andaj thot imam në vju, këtë i tefakal ulema, ulemat janë të pajtuar, se kushdo që vjen me pyet për imanin, apo si me hi në islam, wajbe i gjabetehu wa ta'alimehu alel faur, duhet me njëherë, duhet obligim e kanë ulemaja, musliman, kushdo kofë që pyetit, një dhonë përgjigje me njëherë ati, lidhe me imanin, sepse ka të bënë me esencën e islamit, apo nëse dikush donë me i në islam më njëherë, thuj urna, kur dush, jam disponim. Që ta shprej e shahadetin edhe, shpëtoje. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më njëherë, e la fjalimin e ti, u drejtu ka aj, ja pur një karike ullë, dhe më thonë se kina me bo na muhabet, kina me zgjat, këtë punë që të ki nevojti me ditë me ti, sqaru. E tash, erë të mesele e fjalimit ti. Ulemat të kemë mesele kanë thonë, hutbeja, dikush për ulemat kanë thonë, është hutbe gjumas. E tash, a banë me ndërprej hutbe në gjumas për me amësu diçka të veçanë? Ulemat kanë thonë, po. E tash, nëse është hutbe e gjumas, kanë thonë sepse ndërprej është e shkurt. Andes ka prish punë. Dikush ka thonë, nëse është hutbe e gjumas, ka qenë ka fundi. Andaj, e ka ndërprej fjalimin e ti, hutbe në ti. Dikush ka thonë, jo, së është hutbe e gjumas, është fjalim i përgjeshëm, se gjuhë në arabe, qdo ligjerimin kom, i thotë hutbe. Ndesh qoftë, të më thonë, hutbe e gjumas, ndesh kom dhe një fjalim rasti. Po si të qoftë, thonë, pa marë prasin që cilën formë ka qenë, kjo është një prej argumenteve që nëse ndodhë të në gjami, të e matë hudbën, vjen dikush me të pyjtë diçka, të i ke drejt me ndërprej hudbën, mi dhonë përgjigje ati. Për rast nevoja, jo për qef. Kurse, si regull i përgjeshëm është, Hatibi e fillon hudbën, e manë fjalimin, e përfundon ullet, ullën, mes dy hudbëve, pas e qotë për sëri, e vazhdo fjalimin, me farëndim të Allahut, salavat, për nga meri, sallahu alisem, nëse ka mështu, nëse në shton, nëse nuk ka mështu e, e përfundon hudbën edhe përfundohet hudbëja e gjumës.
Fëtë imam ibn Kajimi, rahimullahu ta'ala, duke fol për qeshën e rënditje së prioriteteve, dhe punëve thot, kjo mesele është një regull i madh të cilin kur e kuptojnë muslimant, ja letësojnë shumë vetës edhe në kuptimin e fesë, edhe në zbatimin e fesë. Edhe na shpeshere në këto 20 e fundit, u kemi thonë si të mos të rive. Sojnë e fenë me rënë. Mësë kësej një pitë e abdestit e gjihadi. Se kini me metë nusë. Nisë me rënë, katal, katal. Nisë pita akidja, besimi, në abdesti, namazi, e dalë nga dalë dhe i risat vishë të gjihadi. Se gjihadi është pe kapitujve kafuni i librave të fjekot e librave të fesë. Tamam të e mësu fenë, tamam të e jetësu fenë, tamam të u knash me zbatimin e fesë, qëtohet imani, qëtohet dituria, më mëndi që duhet me sakrifiku gjdo gjë për Allah, atëri i gashë me bëhë dhe gjihadi. Ama ka përcimi i fazave, pa i ditë, pa i jetu ato, nesër ti qëtë keqë, ki me dështu, s'ki me mujtë, me kalu. Andaj, besimtari, duhet mi njofë që vekë, kjo është ajo sënë, s'munësht ti mi ditë të gjera pa dituri, pa sharime, pa lezime. Duhet mi ditë gradat e veprave, dhe gjdo vepre mi a gjithë vendin e vetë ku e ka. Cëla është vepër me e vlefshme, edhe ku e ka vendin, kjo vepër e vlefshme. Dhe të pastaj, pse kjo, që të mos angazhohet me një vepër të vlefshme, po duke i ik një vepër me e vlefshme se ajo. Tash, në sabah, me qka do që angazhohesh, edhe të ik namazi i sabahot në gjami, qka do që angazhohesh ajo, ndesh koft namaz natën, ndesh koft lezim Kur'anin, ndesh është ma pak e vlefshme se me dalë me falë në mësë avon gjemi. Për gjumin, për lodhin nuk hinë në hesab kjo ma betë. Ti nëse për gjumë për atlëk e lenë në gjemi, namazin e sabajt me gjemat në gjemi, në ti si ki kuptu mirë gjonat. Si e të ditë me adhon venin veprave të mira. Nëse ti me të lezu Kur'an, shembull, ti ik namazi me gjemat, si ke kuptu mirë, po përshkak dëmbelis, si në rënë heqë më abetit. Si në rënë më abetit. Andaj, që të mos mashtrohemi me veprat mira e për të na ik veprat matë mira se to. Shkaj të bo, valla që jam të lezu Kur'an, du të asos i hakmen. Po e zonë i thiri, po e falit e shpia. Dëshira me bo hatme, e pengon me dalë në gjami me falë namazin me gjemat. Shefe, kjo të bo punë të mirë. Ama kjo e mirë, këtë rast, është ma pak e vlefshme sa e mira, që e thirë në e zini atë me dalë në gjami. E shpesh ma ki kjo punë. Shumë ta është njëra për formave që ndodhë, dhe që është me rëndësi më bo si vërejtje, shkumja numre. Shkumja numre normalisht, është vepër e mirë. Aman, nuk e lanë borgjën e haqit. Të është normalisht me shku në umre, është ma lirë, me 1.500 euro shku në umre. Me shku në haqë është 5.000 euro. Ama, nëse ki shku umre, kësë dhe me thonë që ti e ki lanë borgjën e haqit. Më ti në momentin që të bohën parët për me shku në haqë, të bohën borgjë me shku në haqë. Edhe nuk duesh, për shumë, ti me shku 10 herë në umre, mësë me lithë parat një herë në haqë me shku. Në ka logikë kjo punë. Po, shkon njerë numre, bën një batët, ama nëse ki mësi me mledhë pare për në haqë, ti duesh me i vënu umret, e me shku në haqë, se haqë është maj ma se umre. Po, je ko në haqë, pas të normalisht shkon numre sa duesh në këpër ishë punë. Ama janë sende që njerëzit për shumë i keqë kuptojnë, ose i, me do, fillojnë me hinë logikë të biznesit me Allahon, edhe në. Ma mirë një bëjë 10 umre ka 1.000 euro, e ma shumë se vapë se me shku njerë në haqë me 5.000 euro.
Se një mjarë janë ma pak se 5 mjarë, ma letë mi i vlerë. Ma është fakt, ama borgjën haqët nuk ta la numre. Nëse je pak ma i menqëm si musliman, atëre, e, po, e bën një umre, ta shofë si është qabja, ta shofë si është ku është veni i badetit, që ti ku shkësh në haqë, ta kesh ma qartë, ama mas i kesh ku umre erën e parë, pas te fillon me mbledh pare me shku në haqë. Me kry obligimin e islamin, sa është i badet ma i madhë, se sa umre. Ka fun janë veç pakës se ka lejkoha, po. Andaj, shejtani, kur smundet me të largu pi punës të mirë, atë shka vën, punon me të angazhu me një punë të mirë, për me ikë asaj që është me e mira. Nëse e keni vërejt, lazni, shejtani, kur smundet me largu pi namazit e pi islamit, luften më të madhe e bën me në largu pi me gjiseve të elbit. Nuk ka ibadet më të randë se me shku në dersë. Pe ibadeteve tjera dhe më thonë vullnetare. Edhe luften më të madhe ne i du të me bo më që këtune. Edhe unë e si hoqë edhe ju si që marë. Mi atë detyru vetë vetës respektimin e me gjiseve të elbit. Mësë me leju shëjtoni në asë një formë në largu pi me gjiseve të elbit. Sepse aje din ku bje, se në momentin që ti e humb lidhjen me derset, ti me automatizm dopsot imani, dopsot vullneti për punë të mira, fillon me menu keq për hoxhën, me menu keq për gjematin, fillon hoxhë me menu keq për ty, dhe më shive 100.000 zeza vinë, kur ti fillon me largu vetën prej me gjiseve të elmit. Andaj, gjadin tanë me shejtanin, dush me bon që këtë dretim. Mësë me leju kur me arritë sukses aje me të largu për me gjisëve të ilmi. Por me qeni regull. Edhe vetë ki me pa se kjo regullësi e jotja në me gjisë e ilmit, ka me të ashtu diturin, ka me të ashtu devëshmërin, ka me të ashtu vullnetin, ka me të ashtu entuziasmin, ka me të ashtu bereqetin, ka me të ashtu dashnin, edhe ka me të ashtu që ka ndikimin, edhe në familje, edhe në rrath, edhe në vene tjera. Pas ka dhe shumë sene tjera, dhe më thonë që është mirë me i kalzu për këtë hadithit, fakt ishë mejtët me vazhdu në desin në ashëm, isha Allah tala, duke lutë Allah në madhëshëm që të ne e bjetë të bëshme dhe veprat, mirat në e pësin që redë në fjarë dhe veprat, dhe ashtu si kusë në ka bashkuar në këtë me gjithë, të xhejrit me mësu këto hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu na bashkoft në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, xhenetul firdaus wallahu taala alam sallallahu ala muhammedin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.